Tre personat të dënuar për trafik, droge dhe vras janë vë në shinjestrën e operacionit Forca e Ligjit. Jan Jaliaj, i dënuar në munges më burgim të përjetëshëm për vrasin e Elton Qicos në 1 majtë 2016 në Tiran, i është dërguar formulari për justifikimin e pasuris. Aliaj nuk ka bërë as një ditë burg dhe është ende në listën e më të kërkuarve të tepelenës. Dënimi i tij më burgim të përjetshëm është zhdon nga gjykata e Tiranës. Për vrasjen e Elton Çiçës u arrestua fillimisht Renato Milloshi i dyshuar si bashkpunëtor në këtë ngjarje, por që u lirua për mungesë provash. Ndërsa Florence Stresa, të cili do foloj kërkon gjithashtu të justifikoj pasurin, është i arrestuar për trafik droge dhe nën hetim si pjesë e një grupi për 25 personash, mes të cilve dhe efektiv të policisë kufitare dhe doganjerë. Florence Stresa ndodhët në masën e sigurisë arrest në Burg në pritje të vendimit të gjukatës. Stresa akuzohet për dy episodet të trafiku të drogës nga porti i dursit në drejtim të ankonas në Itali. Droga e kapur ka vlerë në rrëth 80 milion eurove. Gjithashtu Florence Stresa akuzohet se për kryen e kësaj vepre penale ka bashkëpunuar edhe me punojnës të doganës në porti në dursit dhe qafthan, si dhe me punojnës të policisë së shtetit që akuzohen për shpërdërim dhe tyre. Personi i tretë të cilit operacioni forca e ligjit i kërkon të justifikoj pasurin, nuk është një emri njërë për drejtsin shqiptare. Katan Bahoja, si pas policis, është i arrestuar nga autoritetet greke për trafikim të lëndve narkotike.